Merrni trastat me vete kur të shkoni për të blerë në tregjet e kryeqytetit, pasi do t'ju duhet paguani edhe përqeset e plastikës ku do të fusni frutat e perimet. Nisma për të dekurajuar qytetarët të përdorin qeset, muajt në vijim do të shtrihet edhe në të paktën 12 tregje në Tiranë. Inspektorët e bashkisë kanë nisur informimin e tregtarëve. Nëse një tregtar zgjedh që të përdori për transportin e mallrave që ai shet të produkteve shimore qesën plastike, ai duhet të përdori një qese plastike sipas të gjitha standardeve që kërkohen të qeseve plastike dhe njëkohësisht të përdori tarifën sipas madhësisë, tarifën që ka vendosur Bashkia e Tiranës. Iniciativa do të shtrihet në tregje pas zbatimit të saj në supermarkete dhe rreth 800 fura buke. Pavarësisht reagimit qytetar në fillesat e saj, drejtoresha e mjedisit në bashki, thotë se përdorimi i qeseve plastike është reduktuar ndjeshëm. Prill dhjetor 2017, në Tiran përdoren 250 milion qese më pak. Kësaj, muajt e fundit, do ishtojmë edhe qeset që janë reduktuar nga furat e bukës. Nga statistikat që ata kanë deklaruar në fillim të kësaj marveshje, ata përdornin 1 milion qese në dit në të gjitha pikat e shqitjes në Tiran. Faktit që kjo marveshje po zbatohet në rreth 800 fura, të regon që kjo shifër tashmë nuk është më çdo ditë në Tiranë. Në Tiranë përdoreshin rreth 100 tonë qese çdo muaj, duke u kthyer në ndotësit kryesor të mjedisit, por dhe në rrezik për shëndetin e qytetarëve. Për të shpërbërë, plastika kërkon 400 deri në 1000 vjet, dhe nëse digjet, çliron lëndë kancerogjene në ajër.